ndeshje, cila ka qenë dinamika e ngjarjes. Habit përshëndes, në fakt jemi zhvendosur në zonën e Don Boskos, pranë lokalit ku edhe ka ndodhur ngjarja, rreth orës 15:00, dy persona, më saktësisht, kemi arritur mësojmë në fakt edhe identitetet e tyre, bëhet fjalë për Kastriot Elezain, 45 vjeç, dhe Renaldo Metushin, 22 vjeç. Këta dy persona janë qelluar teksa po pinin kafën në një lokal i cili ndodhet prapa shiritit të policisë që është rrethuar edhe vendi i ngjarjes. Deri në këto momente, në fakt, vetë policia nuk arritur në gjurmët autorëve të mundshëm të cilët mund të kenë kryer këtë krim, por ajo sa të paktën edhe nga ajo se çfarë kanë pyetur nga dëshmitarët okular dhe kanë kçyrur kamrat e bizneseve të zonës, bëhet fjalë se autorët janë larguar me një automjet tip Golf 5 ngjyrë gri dhe më pas kanë bërë të mundur edhe djegjen e këtij automjeti për mos lënë gjurmë në vendin e ngjarjes. Të paktën referuar edhe informacionit të vetëm disa minutave më parë të spitalit të traumës, të dy pacientët janë në observim, aktualisht gjendja e tyre shëndetësore është stabil dhe po vijojnë të bëjnë ekzaminime dhe po mban në monitorim nga stafi mjekësor. Referuar në fakt edhe burimeve nga bluzët e bardha nga spitali i traumës, pacienti 45 vjeçar ka marrë një plumb në krah dhe një në mushkërinë, ndërsa pacienti 22 vjeçar plumb në këmbë. Do ishte pak herë të themi se cilat mund t'jenë do shta pistat kryesore se pse ka ndodhur kjo ngjarje. Sigurisht në minutat në vijim do t'kemi një konkretizim do shta të pistave dhe sigurisht edhe identifikim apo arrestim të autorve të mundshëm, por aq sa dim deri në këto momente, dim se të paktën dy të plagosurit kanë qenë në lokal, po pinin kafe dhe autorët me automjetin tip Golf janë afruar pranë kësaj këtij lokali dhe kanë qelluar. Duhet thënë deri në këto momente të paktën ka forca të shumta policie qoftë në zonë, qoftë edhe në lagje për të bërë të mundur identifikimin dhe më pas arrestimin e autorëve. Duke qenë se jemi në brendësi të lagjes, sigurisht është edhe pak sa i vështirë për grupet policore, për grupet e hetimit që të kryejnë ndoshta të gjitha procedurat dhe le të themi për të identifikuar më pas edhe autorët e kësaj ngjarje të rënd. Më duhet theksoj Habi se zona Don Boskos nuk është era e parë që kemi krime të tilla, kemi parë vazhdimisht vrasje, plagosje, atentate dhe ngjarje të rënda kriminale. Pra është një zonë që ka një lloj risku të lartë sa i përket kriminalitetit në kryeqytet, por edhe në rang Shqipërie. Vetëm në le të themi në muajt e fundit kemi parë disa plagosje dhe ngjarje të tjera kriminale që kanë ndodhur në këtë zonë. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që mund të shohim edhe nga mendimin e operatorit ton, ku punonjësit e policisë në fakt qëndrojnë për të ruajtur perimetrin, ndërsa pak metra më tutje ndodhet edhe lokali në cilin ka ndodhur ngjarja. Besim lejo të të bëj edhe dy pyetje të tjera, për ndoshta për të saksuar ose për të marrë më tepër informacion, cili dyshohet se ka qenë objektivi, pra kanë qenë të dy personat, edhe 45 vjeçari edhe 22 vjeçari objektiv i këtij atentati, dhe nëse kemi informacion, po themi edhe për historikun e dy personave, nëse kanë qenë më herët përfshirë në, po themi ose kanë qenë më herët në dosje dhe policisë, kanë pasur precedent penal apo jo. Në fakt Hapi është ende herit që themi se cilët kanë qenë objektivat në fakt 45 vjeçari apo i riu 22 vjeçar, por të paktën grupi hetimor deri në këtë moment nuk ka dalë në një konkluzion të saktë se cili ka qenë objektivi i këtij atentatit. Por duhet thënë të paktën referuar edhe ngjarjeve, referuar edhe dinamikës së ngjarjes, por edhe ngjarjeve të tjera të ngjashme. Kemi parë shpesh herë që jo vetëm objektivat në shumicën e rasteve mbesin të plagosur, por edhe persona të tjerë që mund gjendën ndoshta rastësisht në kafe me to, apo edhe persona të tjerë krejt pafajshëm. Kujtojmë këtu që kemi parë që një banakiere në zonën Don Bosco humbi jetën dhe nga plumbat krejtësisht e pafajshëm dhe objektivi ishte dikush tjetër. Por deri në këtë moment sa i përket referuar edhe hetimit të drejtanishme, pra kanë kaluar vetëm 60 minuta nga ndodhja e kësaj ngjarje të rënë. Sigurisht do duhet lëmë autoritetet të bëjnë punën e tyre. Sigurisht.
Besi, të falenderoj për të gjithë informacionet që solle. Nëse ke dhe diçka tjetër për shtuar, se nuk dua të të ndërpres. Jo, në fakt këto janë para shumë të gjitha informacionet e fundit që kemi deri në këtë moment. Diçka do të kuptohet më tepër në orët në vim. Të falenderoj.